Ore, si është e mundur edhe në Shqipëri, thot, kemi frikë, thot, të flasim për vëllezërit tonë palestinez. Ne flasim, e lusim Allahun e lartësuar, askënd nuk e pengon dikush që t'i lutet të madhit Zot për vëllezërit dhe motrat në Palestinë. Por duhet kemi diçka parasysh, që lutjat na pranohet, duhet që ne ushqimin ton me u mundu me hëngë në halal. E nëse kërkojmë punësim në shtëpi bari, ofrojmë pra punë të tilla, bëjmë punë të tilla, atëherë mos presim që të pranohen lutjet. Allahu i lartësuar nuk e ndryshon gjendjen e një populli derisa ata të ndryshojnë vetet e tyre. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allahu nuk e ndryshon gjendjen e një populli derisa ata të ndryshojnë vetet e tyre. Le të nisim ndryshimin tek vetja jonë. Të kthehemi tek Zoti i gjithësisë. Ti lutemi Allahut lartësuar për ata njerëz. Ti lutemi me përgjërim. Një ndër shkaqet që të pranohet lutja është që njeriu me u ushqy me halal.